Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Mirëmbrëma për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këto momente që të lusim së bashku mbrëmësoren. Sot është e diel dhe jemi në të kremten e Trinisë së Shenjtë. O Hyj më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni, Krijues i lartë i dritës, që shfaq dritën e ditëve, që në zanafillë blaton burimin e dritës së re të botës. Që n'agim urdhëron ditën, t'ia lëshojë vendin mbrëmjes, derdhet kaosi i zi, lutjet me lot dëgjoji. Mendja e rënduar nga krimi, të mos mbesë pa shpërblim të jetës, ndërsa asgjë s'e mendon të përjetshme, veten e lodh pas fajesh. Të trokasë në zemër të qiejve, të nxjerrë çmimin jetëdhënës, çdo dëmi le t'i shmangemi, çdo ligësi të pastrojmë. Na jep o Atë plot drejtësi, dhe o Bir baraz me Atin, me Shpirtin Ngushëllimtar, sundues ndër të gjithë shekujt. Amen. Antifona e parë. O Trini e madhërueshme dhe e amshuar, Atë e Bir dhe Shpirt Shenjt. Psalmi 110. I tha Zoti Zotit tim, Rri në të djathtën time, derisa t'i vë armiqtë e tu shtrojë për këmbët e tua. Skeptrin e pushtetit tënd Zoti do ta shtrijë nga Sioni, sundo midis armiqve të tu. Ty të përket më i larti pushtet, në ditën e fuqisë sate, në shkëlqime të shenjta, nga kraharori para yllit të dritës unë të linda. Zoti u përbetua, assesi s'do të pendohet, Ti je prift për amshim në mënyrën e Melkizedekut. Zoti është në të djathtën tënde, i dërrmon mbretërit ditën e zemërimit të vet. Në udhëtim ujë do të pijë prej përroit, prandaj lart do ta ngrejë kokën. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. O Trini e madhërueshme dhe e amshuar, Atë e Bir dhe Shpirt Shenjt. Antifona e dytë. Liro, shpëto, dhuroje jetën, o Trini e lume dhe e lavdishme. Psalmi 114. Kur Izraeli doli nga Egjipti, shtëpia e Jakobit nga populli barbar, Judeja u bë shenjtërorja e tij, Izraeli zotërimi i tij. Pa deti dhe i bëri rrugë, Jordani u kthye prapazi, malet kërcyen si desh, kodrat porsi qengja delesh. Ç'pate o det që ike? E ti o Jordan që u ktheve prapazi? Ju o male përse kërcyet si desh, e ju o kodra porsi qengja delesh? Dridhu o tokë para fytyrës së Zotit, para fytyrës së Hyjit të Jakobit, që e shndërron shkëmbin në liqen ujërash, edhe qetën në burim uji të gjallë. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Liro, shpëto, dhuroje jetën, o Trini e lume dhe e lavdishme. Antifona e tretë. Shenjt, shenjt, shenjt është Zoti Hyji i Gjithëpushtetshëm, që ishte, që është dhe që do të vijë. Kënga krahaso librin e Zbulesës kapitulli 19, Dasma e Qengjit. Aleluja, shëlbim lavdi dhe pushtet Hyjit tonë. Sepse gjyqet e tija janë të vërteta dhe të drejta. Aleluja. Aleluja, lavdëroni Hyjin tonë të gjithë shërbëtorët e tij. Të gjithë ju që e druani, të vegjël e të mëdhenj. Aleluja. Aleluja, mbretëron Zoti. Hyji ynë i gjithëpushtetshmi. Aleluja. Aleluja, le të galdojmë e të brohorasim. Dhe t'i japim lavdi Atij. Aleluja. Aleluja, sepse erdhi dasma e Qengjit. Gati është nusja e tij. Aleluja. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Shenjt, shenjt, shenjt është Zoti, Hyji i gjithëpushtetshëm, që ishte, Që është dhe që do të vijë. Leximi i shkurtër marrë nga letra Efesianëve kapitulli 4. Bëni çmosin ta ruani njësinë e shpirtit me anë të paqes që ju bashkon. S'ka por një trup të vetëm dhe një shpirt të vetëm, sikurse edhe jeni të grishur në një shpresë të vetme të thirrjes tuaj. Nuk ka por një Zot, një fe, një pagëzim, një Hyj të vetëm, Ati i të gjithëve, i cili sundon mbi të gjithë, vepron nëpër të gjithë e banon në të gjithë. Përgjigja e shkurtër. Vetëm Hyjit i qoftë nderi, Atij lavdia në shekuj. Vetëm Hyjit i qoftë nderi, Atij lavdia në shekuj. Qoftë bekuar Ati, Biri dhe Shpirti Shenjt. Atij lavdia në shekuj. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Vetëm Hyjit i qoftë nderi, Atij lavdia në shekuj. Kënga ungjillore Magnificat, Antifona. At jo i lindur, Bir i vetëm, Shpirt mbrojtës, Trini e shenjtë dhe e pandashme, me të gjitha fuqitë të brohorasim, lavdi të qoftë në shekuj. Kënga e Virgjërës së Lume sipas Lukës Ungjilltar, kapitulli i parë. Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im me hare i brohorit Hyjit, Shëlbuesit tim. Sepse shikoi me pëlqim mbi shërbëtoren e vet të përvuajtë. Që se që tani të gjitha breznitë do të më quajnë të lumtur. Sepse punë të mëdha bëri për mua Hyji i Gjithëpushtetshëm. I shenjtë është emri i tij. Mëshira e tij brezni më brezni. Për ata që e druajnë. E tregoi fuqinë e krahut të vet. I hodhi poshtë qëllimet e krenarëve. I rrëzoi princat prej fronëve të tyre. E i lartësoi të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin ç'të hanë. E të pasurit i nisi duarthatë. I ndihmoi Izraelit shërbëtorit të vet. Duke e sjellë në mend mëshirën. Si ua pati premtuar etërve tanë. Në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. At jo i lindur, Bir i vetëm, Shpirt mbrojtës, Trini e shenjtë dhe e pandashme, me të gjitha fuqitë të brohorasim, lavdi të qoftë në shekuj. Lutjet e besimtarëve. Hyji Atë, për virtyt të Shpirtit Shenjt, e lavdëroi njerëzinë e Krishtit dhe e bëri për ne burim jete dhe shëlbimi. Të bashkuar në lutjen e mbrëmjes të adhurojmë Trininë e Shenjtë. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Atë, Hyj i amshuar dhe i gjithëpushtetshëm, në emër të Birit tënd, dërgoje në Kishën tënde Shpirtin Shenjt Mbrojtës. Që ta ruajë në bashkësinë e dashurisë dhe në të vërtetën e përkryer. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. O Zot, dërgo punëtorë në vreshtën tënde, t'i mësojnë mbarë popujt dhe t'i pagëzojnë në emër të Atit e të Birit e të Shpirtit Shenjt. Dhe t'i forcojnë në fe. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. O Zot, ndihmoju atyre që pësojnë vuajtje për shkak të emrit të Birit tënd. Sepse Ai u ka premtuar se Ti do ta dërgosh Shpirtin e së vërtetës që të flasë nëpërmes tyre. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Bëj që të gjithë njerëzit të të njohin ty, o Atë, që me Birin dhe me Shpirtin Shenjt je i vetmi Hyj. Të besojnë në ty, të shpresojnë në ty, të jetojnë në dashurinë tënde. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Atë i të gjithë të gjallëve, bëj që të vdekurit të jenë pjesëmarrës në lavdinë e qiellit. Në të cilën Biri yt dhe Shpirti i Shenjt së bashku me ty mbretërojnë në amshim. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, Si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Hyj Atë, Ti e ke dërguar në botë Birin Tënd, Fjalën e së vërtetës, dhe Shpirtin Shenjtërues për t'u zbuluar njerëzve misterin e jetës sëte. Bëj që me dëshmimin e besimit të vërtetë ta njohim lavdinë Tënde dhe ta adhurojmë një të vetmin Hyj në tri veta, nëpër Zotin tonë Jezu Krishtin Birin Tënd, që me Ty jeton e mbretëron në bashkim me Shpirtin Shenjt Hyj për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falënderojmë Hyjin.